Dhe sa momente e pati përveç tapetit të kuq apo edhe dorëzimit të statujave Al Pacino harron të prezantojë të filmat e nominuar për filmin më të mirë dhe për Oscarin e filmit më të mirë. Jimmy Kimmel prezantonte për herë të katërt çmimet Oscars, pati nga ata që edhe urrëzuan në tapetin e kuq, harruan fjalime, pati nga ata që edhe kërcyen, siç ishte rasti i Ryan Gosling, duke kujtuar që ai është këndë një nga protagonistët kryesorë të kinemas botërore vitin e shkuar. Për gjitha këto dhe atë se çfarë ndodhi mbrëm, në pak minuta sot sjellim në ditar me Andamion Murat, regjisor. Mirë se vjen, kënaqësi që rikthehesh në A2, sidomos kur flasim për çmime të rëndësishme siç janë Oscarët. Është kënaqësi vërtet pasi e kishim nisur më herët të diskutim. Edhe jam i lumtur sepse kjo ka qenë një vit i jashtëzakonshëm për kineman botërore, siç e kemi thënë më herët, është rikthim mbas Covidit dhe Hollywoodi merr atë vendin e nderit pasi këtë vit janë thyer gjitha rekordet në kinema, kur mendohej që kinemaja, si më thënë, ishte lënë pas nga webi apo nga këto alternative media. Por patën kohë mjaftueshëm regjisorët për sjellje filma, jo vetëm për nga cilësia e filmave, por edhe nga box office. Ne kemi folur në dhjetor të vitit të shkuar për arkëtimet në kinema dhe Barbie që theu çdo rekord të mundshëm vitin e shkuar, në një përballje kok më kok me Oppenheimer, sepse datën e premierës e patën të njëjtë. Megjithatë, suksesi i Oppenheimer ka qenë jashtëzakonshëm. Jo vetëm kaq, por Barbie u bë lokomotiva e Oppenheimerit, gjithashtu edhe në çmimet e akademisë. Barbie është një film klasik hollywoodian në të gjitha elementet, që nga suksesi, marketingu, ngjarja, story etj etj, ndërkohë Oppenheimer mbetet një film gjithsesi film delikat, po të ishte i pavarur nga Barbie në kuptimin e audiencës, sepse ka në fokus jetën e një shkrimtari, jo të artisti, megjithse për Oscar gjithmonë ka qenë favorit biopikët, e kemi thënë, aq më tepër në një moment lufte ku kërcënimi nuklear ka qenë prezent paktën këtë vitin e fundit, kështu që sensibiliteti i akademisë ka treg ishte diçka që punoi në favor të Oppenheimerit së radhë. Megjithatë, tani po më vinte ndërmend filmi që fitoi Oscarin vitin e shkuar, Everything Everywhere All at Once. Këto viteve të shkuara zor se mbahen mend. Është kjo ndoshta hera e parë që publiku dhe kritika, juria e Oscarve janë në të njëjtën mendje? Ka qenë ajo, ka qenë parazit, kanë qenë disa filma aziatik që në vitet e fundit kanë shkëlqyer në Oscars, pa ajo çka mund të themi që tash është kthyer në tabanin e tij Oscari, edhe pa surprizat të mëdha, bilesa dhe humsit nuk ishin surpriza, kur mund të themi që Martin Scorsese është klasiku i humbjeve me një film të shkëlqyer kësaj radhe, që ndoshta nga të gjithë Oscarat duhet filmi që do ndoshta Napoleoni i Martin Scorsese's The Killer of the Flower Moon. Okay, pasi trajton një temë të jashtëzakonshme, specifike, unike në historinë e Amerikës, me një performancë të shkëlqyer sidomos të asaj dhe mund të shënonte histori nëse dikush në kombetet humsi. Nëse aktoria kryesore merrte një çmim Oscar. Edhe jam i sigurt që në kuptimin se ka historia e Oscarëve është interesante, filmat që fitojnë zakonisht ndodh që nuk i rezistojnë aq shumë kohës, sidomos filmat e Martin Scorsese e te kalojnë filmat e Oscarëve që kanë fituar në konkurrimet e tij, edhe ajo ishte vetëm ia humbi, por gjithashtu nuk është surprizë, prandaj po them që nga kjo pikpamje ky Oscar dhe Trumpi e tha, i kishte gjitha klishet e mundshme, fitimi biopikut, anti-war, gjitha fjalimet politikisht korrekt, edhe ajo ora në sy domethënë që rezistoi kohës. Tash ti flasim, domethënë muajve i ka rezistuar se po bëhet gati një vit. Nuk diskutohet, domethënë edhe Barbie do shndrohet një film ikonografik për çdo të ri amerikan, domethënë jam i sigurt që 10-15 vjetet e tij do jetë e ardhshme, do jetë referenci që janë ato filmat e Christmasit, po edhe Christopher Nolan është një histori jashtëzakonshme, historia e bombës bërthamore, me një performancë shkëlqyer për shkak Robert Downey Jr. që ka ngelur memorën e audiencës me filmin Charlie Chaplin dhe i mosh fare të re, që ka pas një parabol të jashtëzakonshme jetësore, 5 vjet në burg dhe fiton Oscarin me këtë film me rol dytësor, me karakter të dy, domethënë jo me rol kryesor. Është një domethënë është sigurisht është një film i destinuar për të fituar Oscar, nga të gjithë elementit janë në markën e dur. Protagonisti kryesor, se më pas dua që të ftoj edhe një tjetër mikesh në bisedë. Absolutisht, ami ishte nuk që nga nominimi i parë Oscar i parë. Ai që kur është bërë ky projekt ka një synim të jashtëzakonshëm, kjo lloj kaste aktorësh me këtë regjisor është synu që tjetë për Oscar. Këto janë filme që nuk bëjnë gabime të kësaj natyre, por në favorin e tyre ishte pikërisht që ndodhi ky film paralel me luftën në Ukrainë, siç u pa dhe nga dokumentari, siç u pa nga kërcënimi nuklear dhe nga një territor që gjithë aktualiteti e bëri edhe më tërheqës. Kështu që ishte politikisht korrekt në të gjitha elementet, kështu që ishte i destinuar të fitonte.